Aty ku mendimi zgjohet. Shkronjat nuk janë arratisje, por kthim në vetvete, një udhë e heshtur drejt asaj që s'e themi dot me fjalë të lehta. Në faqet e tij nuk fshihem, por zbulohem ngadalë, si rreze që depërton aty ku mendja ka mbetur pa fjalë. Çdo varg një pasqyrë që s'të gënjen kurrë, të çan në mendime. E prapë të rindërton më të fortë se më parë. Sepse një libër nuk të jep botë të re për të jetuar, por sy të rinj për botën tënde të trazuar. Në të koha nuk kalon, ajo shpërndahet në mendime që mbeten. Kur shpalos historitë, nuk mbetesh siç ishe më parë. Tani diçka brenda teje ka lëvizur në heshtje, por thellë pa u ndarë. Më pas, kur libri mbyllet, nuk përfundon asgjë, vetëm fillon një mendim që.